Doktoresha, shpesh herë në diskutimet që bëjmë, dëgjojmë, është që shumë njerëz kur mjeku jep një ilaç, e pyet mjekun apo diskuton me tjerët, a mund ta marr këtë ilaç jashtë vendit? Sepse jashtë vendit është më i mirë se sa këtu. Është një shqetësim i shqiptarëve. Për antibiotikët është gjithmonë e vështirë sepse askush jashtë edhe doktoresha e di që nuk të jep askush sidomos antibiotik pa recetë, pa recetën e mjekut. Ne na ka ndodhur dhe vetë personalisht, kur jemi gjendur para situatave kur është dashur antibiotik, e kemi pasur shumë të vështirë pa një recetë mjeku, pothuajse të pamundur, në asnjë vend bashkimit evropian nuk mund të marrësh. Ajo që përvore u në tregun ton, në farmaci, është që gjithmonë dhe më tepër farmacistët nuk pranojnë të japin. Ka raste tepër të ralla kur japin me insistimin e prindit që thotë dua të marrë këtë antibiotik, sepse kështu mendoj unë, se kjo i ka bërë mirë fëmijës sim, kur ishte i sëmurë me bajame dhe unë doja marrë për sëri, sepse vetëm kjo i vepronë. Por përgjithsisht tani është një barierë e madhe tek banaku i farmacistë që farmacisti kërkon recetën, recetën e mjekut për të ekzekutuar pastaj dhënien e medikamentit, sidomos të antibiotikut. Të ndodh një rast i tillë? Unë kam thënë dhe them gjithmonë dhe gjithmonë dua ta përsëris në vendin ku ti shërben varet se si ti e trajton veten. Nëse ti e vesh atë bluzë të bardhë dhe pretendon që je profesionist, do të duhet patjetër që të kalosh nëpër këto kanale të profesionalizmit. Pra ti nuk mund të japësh një antibiotik pa recetë. Për fëmijë, jo, që nuk... Ka nga ata të cilët insistojnë, thonë që i ka bërë mirë komshiut, apo fëmijës e komshiut, ka sugjeruar filan fistiku? Ka nga ata që ikin duke përplasur derën dhe thotë nuk ma jep ti, ma jep dikush tjetër, po sa vlerë ka kjo. Nuk e kuptojnë që kjo bë është për të mirën jo vetëm të fëmijës, por edhe të populatës në përgjithësi, sepse neve mendojmë sot për sot, po ja ku jemi, kemi arritur në një moment që rezistenca bakteriale po prish shumë punë në trajtimin e përditshëm të infeksioneve. Doktoresha duhet të di më mirë se unë që ndodh që ti shikon një fëmijë apo dhe një pacient të rritur disa herë që antibiotiku nuk i vepron, çfarë ka ndodhur? Bakteri thjesht është bërë mizgjuar, i ka njohur antibiotikët e tregut nga mbi përdorimi dhe uala jemi në një... Ky alarm